Një nga librat që na ka lënë pas Indiri Ardian Klosi quhet Katastrofa e Gërdecit. Pjesë nga ky libër janë votuar nga Gazeta Dita. Në këtë libër flitet edhe për Esmie Osmanin, 19 vjeç, e vdekur ditën e shpërthimit bashkë me 25 të tjerë. Esmia kishte lënë pas një foshnje 4 muajshe. Tragjizmi shtohet në rastin e saj sepse babai I Esmies, Kujtimi, u vetëvra disa muaj pas vdekjes së të bijës, ndërsa nëna, Tushe, u vetëvra 3 vjet më pas. E gjithë familja u shua nga ajo që ndodhi në 15 mars në Gërdec. Vdekja e Esmies ka qenë ndër më të tmerrshmet. Klosi shkruan: "Tmerrin më të madh e pan ata që nuk vdiqën më njëherë." E si pak kush, Esmie Osmani edhe ajo 19 vjeçare, nëna e një foshnje 4 muajshe, me shpinën krejt të djegur si hoqi dhe rrobat e përfshira në flak. Esmia arriti të rendë deri larg, u futë brenda një bunkeri ku dhe I shterën forcat. Kanë ndenjur aty për 6 orë afër duke thirrur për ndihmë, derisa e kanë dëgjuar. Pas peripecisht të papërfytyrueshme, në ambulanca e spitale, ku një herë deklaruan të vdekur e pastaj të ringjallur, u dërgua të nesërme në një spital në Itali. Dhe shpirt atje pas një agonie të gjatë më 12 prill 2008.